Ujori, kariera. Ndikimi i Merkurit do të sjellë pengesa dhe do të hasni një rezistencë nga kolegët, klientët dhe prorët. Ju duhet që të gjeni durimin për të mbajtur sjelljet diplomatike dhe duke parë se si do të zhvillohen gjërat. Ky qëndrim ka për të ndihmuar për të analizuar arsyet e shfaqjes të problemeve dhe për të ndryshuar perceptimin tuaj. Kontaktet tuaja sociale do të jenë të dobishme për bizneset. Shëndeti. Sëmundjet që kanë të bëjnë me infeksionet apo dhe të lashe psikike kërkojnë qasje serioze, andaj duhet ballafaqoheni me situatat të cilat e sfidojnë sistemin nervor. Dashuria. Në marrëdhëniet me personin tuaj të dashur, angazhimi dhe aftësia juaj për të shkëmbyer idenë e barabartësisë në fakt do të jetë e ruajtur në bashkimin e sfidës. Personi juaj i dashur ka nevojë që të jeni të qëndrueshëm, të pranishëm, të përkushtuar, të angazhuar në të gjitha nivelet tuaja dhe kjo në fakt do t'ju marrë më shumë kohë dhe energji. Ju duhet vendosni personin tuaj të dashur në vend të parë dhe të mos e humni durimin për të kapërcyer ndjenjën e të qëndrurit në kurth dhe të humni kështu të paktën arsyen tuaj logjike për të ecur përpara. Nëse shihni një mundësi për zhvillim, duhet ta pranoni.